Ka nisur në lejsh restaurimi i kishës ku mbajt kuvendi i arbrit. Ndërhyrja në kishën e Gjon Pakzorit ka protagonist Domni Kukgjinin dhe disa donatorë. Kjo objekt kulti përfaqëson një moment të rëndësishëm të historisë shqiptare, por që nuk ishte ndërhyrë madje ishte grabitur. Domni ka thotë se me këtë ndërhyrje synohet kthimi në identitet i kësaj kishe, ashtu si që ishte në vitin 1703. Synimi ynë është në ratë parë të rikthejmë në identitet kishën e kuvend të arbit, a është e kryesoria dhe normalisht bëjmë dhe disa mermetimit e tjera, rrethorotu pjesën altarit do ketë ndërhyrje dhe aty do kthehet apsida si që ka qenë me parë dhe do shofim të bëjmë edhe ndonjë gjë nga mrena, ne marim lloçagjit aty këtu, kudo që i gjem, lirë ma lirë, këto janë punime që i bën Ministria e Kulturës zakonisht në këtë formë. Kurse unë mundohem që të kam lloçagji vërtet, por të kam njerëz që me provoj pune, dhe të përcillen nga arkitektet e njohur, nga inxhinierët, nga unë i cili kam një provoj edhe këse në të fushë, sepse gjatë studimeve normalisht e marra me arkitekturë. Restaurimi i kësaj kishe do të shoqërohet në tre faza të ndryshme deri në rivitalizimin e plotë të saj. Domni Kukgjini thotë se financimet në Shqipëri për të tilla raste janë gjithmonë problematike. Për të realizuar këtë qëllim janë angazhuar vetë banorët, shumica emigrantë, ndërsa thekson se ky investim nuk ka mbështetjen e Ministrisë së Kulturës. Normalisht financimet janë gjithherë problematike në Shqipëri dhe kësi heri, si me gjitha objekte tjerë që të i kam organizuar restaurimin e tyre në baza vullnetare. Kështu që për tash jemi duke punuar me disa finance të banorëve të këtuhit, cilët janë edhe qoftë në Itali, qoftë edhe këtu, pra të kësaj familje të mërqisë. Po të ishte ajo ndihma e Ministrisë Kulturës, gjana do shkrishin ma letë dhe për mua dhe nuk ishte ma pak lodhje, dhe me siguri gjarat do eqshin edhe në është adhe njërë profesioniste do realizoshin edhe ma mirë, mund tjetë. Sepse ata i kanë eksperte vetë të kështu në fushë dhe mua në munges të fonde mund duhet një misore të shvizoj pra specialistët të fushave të ndryshme të duke marë konsultime për tyre, duke arre në objekt, duke për cilë punimet, sepse restarimet jenë një shkollë po theme veçantë dhe s'pun të abajzë dë kush, sepse duhet konsultime në shumë drejtime dhe edhe aty shpesherë dhe specialistat mund të ndryshojnë menimet ose mund të kanë ndryshime ndryshe nga si me një grup tjetër, do të thotë se jenë gjanë shumë delikate. Kisha e kuvendit të arbrit ka një rëndësi të veçantë sepse në këtë vend me 14 dhe 15 janar të vitit 1703, me nxitjen e drejtë për drejtë të Papa Klementit të 11, që ishte me origjinë shqiptare, u zhvillua kuvendi i arbrit. Në këtë kuvend ju dha vlerësim zakoneve shqiptare, respektimi tyre si dhe u kërkua mësimi gjuhës shqipe për shqiptarët dhe predikimin nga klerikët i liturgjisë fetare të bëjnë në gjuhën shqipe.